Nuk jem kompetent, as unë të paktën. Pa nëse s'je kompetent, atëherë. Që zoti Sefaj, se po më interes, po. Kompetent, pru. Unë Me çfarë kompetence, me logjikë Dimal Bashës, me dalë me Jo, jo, flas me logjikën, me po flas me logjikën time. Çfarë po përputhen, pru? Po flas me logjikën time, po flas me logjikën time, po flas me logjikën time. Po nuk i tejkalon dimensionet e Dimal Bashës. Jo, seriozisht po tregoj. Dimensionet e Dimal Bashës. Ai të njëjtën gjë tha edhe ai. Dimal Basha dul deklaroi. Tha, po, është e papranueshme, po. Ai është direkt atak ndaj shtetit të Republikës së Kosovës, është i nderuar. Me dalë me kontestu vendimin e gjykatës Kushtetuese. Gjykata Kushtetuese është organi më i lartë i Republikës së Kosovës. Po anin koftë nuk është Zot, po nuk është Bibël, nuk është Kur'an. Po, gjykata Kushtetuese Gjykata Kushtetuese e kontrollon e merr vendimin dhe ta sqaron që funksionon Kushtetuta. Po, Kosovë nuk ka qenë asnjëherë traditë mu kundërshtu vendimet e gjykatës Kushtetuese. Po, Prej që ka ardhur Lëvizja Vetëvendosje në pushtet, Edhe kjo mendësia që sa po e shpalose ti, kjo është shumë e rrezikshme. Ma e rrezikshme se sa ajo që po e thu ti. Po, jo që kjo mendësia jote është e rrezikshme. Jo, nuk është mendësia jame e rrezikshme, se asnjë argument nuk e prune ti. Ti e the një mendim tonin. Po, thash një mendim tonin. Tash e vendimin dhe njoftimin e gjykatës. 50 herë, 50 herë shkel rregullorja e Kuvendit për një komision. Për një komision. Nëse kemi, nëse nëse kemi, nëse kemi mundësi, nëse kemi, nëse kemi mundësi. Anën morale, a ku mira ju. Meqenëse Meqenëse, me dalë edhe studenta meqenëse nga të pranishmit. Kjo nuk do me thonë që s'bën gabime. Kush është me bo gabime? Unë no? E shtim budalla për vetë, kjo profesionalizmi. Ajo s'ka logjikë, gabime s'mund të të shtime bo kështu. Është popullore e gjithë, është vendimi shumë i gjatë. Une, ma i besoj një njeri të meçëm, se 5 budallve. Dimal Bashës. Pa ti Dimal Bashës. Tu ke vendimin e gjykatës kushtetuese i cili thuhet që do më thonë në një pjesë... E qysh ti po do me thonë që gjykatës kushtetuese janë 5 budalla? Në pjesën tjetër kanë qenë dy gjykatës kundër atij vendimi. E tash, është me rëndësi kush ka qenë kundër. A e dim pse ta sulmojnë gjykatën? Unë? Gjykatën a dim pse sulmojnë mendësia Vetëvendosje, se rand po shkojnë për prokurori. Po lebre Vetëvendosje, pse jo, Vetëvendosje? Po që kjo logjikë, që kjo mendësi? Apo e lejon profesor, apo e lejon Prova po përfundon, përfundon, te përfundon. Ty unë flas, ky thot Vetëvendosje. Po çka po jep me po përputhë mendimi jot me të. Po përputhë. Vallahi 100% komplet. I njëjti kontekst. Po lidhje, si nevojë më bën nervoz kur ki drejt, bro. Pse po bësh nervoz, profesor? Po pse po pse po ndërhyn? Pse po po nuk po ndërhyn, po jem tu bo debat. Debat. Jo, po është ky debat. Debat, argument, argumentuar, ti mos e merr personale. Debat personale nuk është kjo. Një argument dhe fillon fillon me A mujna me dëgju provën deri në fund, ta përfundon logjikën, mandej kemi fjalën tonë. Ti kur të tham unë, thuj ka dalë. Ky argument nuk qëndron për shkak që tu. Që ky fakt nuk qëndron sepse ky kështu kështu. Hajde. Unë po flas, unë po argumentoj. Njerëz publiku e gjykon ta pastaj a po kam drejt unë aty atje. Po, po akuzon, edhe po moralizon. Armend, ta dëgjoj profesorin deri në fund. Profesor, të lutem. Po, vazhdo, profesor. Jo, më, hajde vazhdo. Kështu.